se nu foi me pulu vedicão como é aí aí não me pulu vês calça vá vedi alguém se valoi ai que bom na boutique na que é podido plat na far sala na moda plat podido sete mas mulher não me pulu anche diálogo sai mir e acho posso não na tica dit me de boca se mir mas diálogo 200 euro rrugë, 250 euro më hanë imrin ai. Po, hajtë më redjordje. Pa, di që mira me punu pa mbave. Do t'i në në tonë, mira. Që për shambull që të, qëre, që të shabë shkëmi? Kërë të ujmë, kërë të ujmë, shef. Shef, që? A, për shef kisha hino. Një mete. Ja, për pëtyrë më së mështë, ja për shef. Hajde pro t'a prëvujnë, hajde. Hajde. Hajde me nonë. Opa Gangnam Style. Gangnam Style. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Urdhënoni që të dëja të rjet për vitin 2017. Ja, ja, faleminderit. I kena marrë krejt ty me këtë që dhejat i kena marrë. Dhe si njënë se kena marrë e kena ndrumi një kësherin të, në ati në e kena marrë me këshirë, në e kena marrë me këshirë. Po, po. Ja, na kena orë për me shti këtë djallin punë, se e pom që të konkursin që to, që po lypim shef. Po i motër, para një muaj të kom qitë konkursin, kom lyp punëtorë. Kur kusë nuk vjen me punu? Zdojnë me punu. Hajta që si për shef, mësë po vjen najtë punëtorë.